Rikthimi i orës policore ka shumëfishuar numrin e efektivëve të policisë mbrëmjes së Entes në qytetin e Durrësit dhe mbar vendin. Këto janë pamjet që të ofronin rrugët e qytetit bregdetar ditën e djeshme. Kontrollet e ushtruara nga uniformat blu kanë qenë të shumta. Në rrugë kanë qarkulluar vetëm makinat e policisë, ndërsa numri i automjeteve në lëvizje ka qenë i pakët. Tre drejtues automjetesh janë ndaluar nga policia pasi nuk kanë zbatuar ndalimin e qarkullimit nga ora 20 deri në 6 të mëngjesit. Të mbyllura kanë qëndruar edhe subjekte tregtare që operojnë në qytetin bregdetar.